Atëre, Berami, ti po më thuaj që sigurisht që këtë informacion Franca ja ka komunikuar në rrugë zyrtare Osmanit edhe Kurtit. Unë nuk mendoj, unë e kam qenë gjatë në diplomaci edhe e di saktë se si që merren vendimet. Vendimet të tilla dhe në gjendje lufte nuk merren në vetur, nuk merren në një konferencë për media. Ato janë vendimet të cilat janë të strukturuara. Kurti dhe Osmani e din këtë që tha Macroni, thua ti? Por natyrisht që ka ditë. Edhe s'po na e thon. Edhe Zoti Kurti e ka ditë. Dhe sot Zoti Kurti dhe zonja Osmani janë të njerëzit më të lumtur. Pse? Sepse e kanë gjetur një fajtor për anulimin e liberalizimin e vizave dhe ai është Gogoli mbar shqiptar, kryeministri Edi Rama. Pra në krah të tij Macroni na anuloi vizat. Pra ai ishte që e ndikoi te Macroni sepse e ka mik personal. Këto janë perceptime sipërfaqësore të cilat propaganda dhe mekanizmi propagandues i Albin Kurti dhe Vjosa Osmanit do ta shtyjnë ditëve tashme në Kosovë dhe për këtë do të jeni dëshmitar. Dhe unë mendoj që kjo loja se kush është fajtor është lojë shumë e rrezikshme, sepse ne mund të flasim gjatë për gabimet e Edi Ramës, mund të flasim gjatë për padrejtësitë e Bashkimit Evropian, mund të flasim gjatë se sa shumë Bashkimi Evropian për përkthel Vučićin. Asnjë nga këto nuk do të rregulloj çështjet e brendshme të Kosovës, as ekonominë tonë, as kulturën tonë, as integrimet evropiane. Derisa ne fokusohemi të gjejmë fajtor, asnjëherë asgjë nuk do të arrijmë. Ne duhet të fokusohemi në çështjet tona të brendshme dhe të shtrojmë pyetje këtë tjera. Çfarë ka bërë Albin Kurti dhe Vjosa Osmani për të materializuar ajo që ndodhi në banë? Çka ka bërë? Asgjë. Për Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin, ata janë çdo ditë duke u përgjëruar Bashkimit Evropian, aman thuaje që Vučići është fajtor. Ore, të gjithë e dinë që Vučići është fajtor. Çka ma rregullon mua jetën kjo nëse thuhet që Vučići është fajtor? Çfarë kemi bërë ne? Pse s'kemi qenë proaktiv? Pse s'kemi filluar komunikimin me serbët lokal? Pse s'kemi investuar në krijimin e ndonjë partie politike serbe me suport? Pse nuk kemi kërkuar që lista serbska dhe antarët e lista serbska të largohen nga jeta publike dhe të zaventsohen me serbët të cilët janë më të kooperueshëm me Republikën e Kosovës? Pse s'kemi çuar një draft të asociacionit për të dëshmuar Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës se ne vërtet dojmë zgjidhje dhe që Vučići të jetë do të thotë ai që kritikohet. Por çfarë ka bërë Kurti? Tha që pas 24-tit asgjë më nuk është njësoj. E vetmja gjë që është njësoj është Albin Kurti, i cili është duke qëndruar në një vend. Nuk është proaktiv, është në defanziv totale dhe duke qenë në defanziv, duke qenë i kritikum, duke i fshe kritikat nga opinioni publik, ta gjen Gogol jashtë territorit vetë për të arsituar humbjet e një pasjeshme që përja sjellë Republikës e Kosovës dhe kjo është e pafalshme dhe kjo do të tregon edhe historia. Edi Rama, atë çfarë ka bërë dje, unë mendoj që çdo shqiptar kudo që është në Shqipëri dhe kudo që jeton duhet të jetë krenar, sepse Shqipëria, të paktën nga perspektiva e Kosovës, është transformuar. Vite më parë, Kosova është qurë për stabilitet politik, është qurë për reforma, është qurë për shumë gjana, dërsa sot Shqipëria është i vetmi aliat i besueshëm i Shtetit Bashkuarat Amerikës që nuk bën loja prapa shpinës, ju e thatë, e dëgjuat Macronin, tha nuk e mbajnë fjallën, edhe unë i besoj fatkeqësisht Macronit që Albin Kurti është... Pse i beson më shumë kryeministrit, më falë, presidentit të Francës dhe nuk i beson kryeministrit të Kosovës, Behrami? Unë besoj Albin Kurtit për shumë gjana, po për që është i pabesë ndaj Shtetit Bashkuarat Amerikës, ndaj Bashkimit Evropian, ai e ka dëshmu tash e 2-3 vjetë sa është kryeministër, pra ai e ka braktisë Shtetit Bashkuarat Amerikës, e ka thy Blinkenin, ka punu në prapa shpinës e Blinkenit, ju ka premtu diçka tjetër Amerikanëve, ka bë diçka tjetër kundër Amerikanëve, pra ai e ka një trashëgimi shumë gjatë, që nuk e ka mbajt fjallën dhe që është rëgu i pabes në raport me partner strategjik. Dhe tani të flitet për fajet e tjere, unë mendoj që është debat totalisht i pa nevoj shumë shterp dhe shumë se përfatsor që nuk i dëmban asë perspektives Kosovës. Kuptova qartë, gjithë analizën që ti bëre, Behrami. Jo, e kuptova shumë qartë që njëri ka e she si do me thënë se që e përmëndi pezullimin e vizave në sy të Ramës, njëri ka e she jo do me thënë se sepse diplomatikisht i thua Macronit ja ka bërë me Die Kurtit, Osmanit dhe gjithë të tjerve këtë lajmë të tilë.